Vizitën traditore e nisi në lagjen e muhajgjerve. Aty tani e tutje emisari bëhes për dialogun Miroslav Lajçak e ka partnerin kryesor në Kosovë me të cilën do të diskutaj për normalizimin e raporteve me Sërbin. I dërguar i Bruxellit pret që Albin Kurti së shpeti të bëhet krye minister me mandat të fuqishëm. Por si e shojnë për cilësit të zhvillimeve në dialog, mardhenën diplomatike mes diplomati Slovak e politikanit Kosovar pretendent për shef qeverie qëllimi vizitës e ti është që të marrë garanci uh, uh, nga Zoti Kurti se dialogu me gjitha të do të mbetë një ndër prioritetet kryesore të qeverisë e ti dhe mendoj që e përqën një mesaj politik. Në me dyshe është qasja që do të ketë qeveria are e karshi temave që mbesin të papërmbushura në plëtni e që rrjedhin nga ujdie e parë për normalizimin e mardhanjive. Më në nëndjet pril 2013, ajo u parafua nga kryeministrat e atëhershëm të dyja vendeve, Hashim Thaci për Kosovë e Ivica Dacic për Sërbi. Dialogu Kosovë-Sërbi është interes strategjik i bashkimit e Europian, sepse kjo lidhë direkt me garantimin e një stabiliteti rajonal të qëndrushëm. U skladu sa... Kosovës... Pas vizitës që të taket në Kosove që përfundan të mërkurën, Miroslav Lajçak shkon në Beograd, ku takon krerët e shtetit sërbë.